për sa i përket zhvillimit të turizmit në Shqipëri, besoj se ka një faritje, ka një bashkëpunim me agjensit e huaja, si Apollo, me shumë agjensit tjera që figurojnë për herë të parë në Shqipëri. Besoj se niveli po rritet dhe avash-avash, niveli shërbimit se këtu Shqipëria ka vuajtur, pavarësi se konkurenca shumë e madhe duke krahasuar Greqin, Spanjën, Portugalin, ne nuk besojmë se jemi në atë nivel, po besoj se në shumë pak kohë do bëhet ky parafrim me këto nivele. Gjithashtu për sa i përket turizmit, besoj se ka pas rritje në numër, janë shtuar bukimet mjet agjensive, jemi 100% full. Lloj turistëve niveli është norvegjez, skandinav në përgjithësi, polak, po ka dhe shqiptar që vinë, që jetojnë jashtë, ka italian shumë. Do me thënë, shpresojmë që ky vit do jetë një vit i mbarë për ne. Të vit, sidomos për Durrësin, është bërë një testim me ca agjensitë huaja që sjellin turist skandinav. Dihet që niveli turizmi skandinav është shumë i lartë, dhe përsa i përket çmimeve, po më shumë përsa i përket nivelit shërbimit, çfarë ti ofron. Dhe thash që është një periudhë testimi që këtu do varet nëse ne do vazhdojmë të punojmë me këtë nivel turizëm që janë shumë të nevojshëm për Shqipërinë. Prenotimet janë shumë në rritje në krahasim me vitin e kaluar. Ka një rritje pozitive dhe shpresojmë që me punën tonë në përgjithësi si dega jone menaxhim hotelieri turizëm të bëjmë punë të mbarë për të sjellë sa më shumë dhe për të reklamuar vendin tonë sa më mirë jashtë. Trendi fillon nga 7 ditë një javë, domethënë shkon ke 2 javë, po ka dhe njerëz që rikthehen prap duke ngelur të kënaqur si nga çmimet, nga shërbimi, nga vendi jon, nga deti jon. Rikthehen, do të thonë trendi më shumë është diku ke 2 javësh, do të thonë 14 ditë. Pjesa më e madhe e hoteleve në vijën bregdetare është duke i rrit nivelin e shërbimit, duke i rrit, duke përmirësuar kushtet. Se është çështje konkurrence, shef rushi rushin piqet. Kemi pas ndihmës në tyre, na është ofruar ndihmë edhe për sa i përket heqjes plerave, na është ofruar ndihmë edhe për sa i përket pastrimit të plazhit. Po gjithsesi kam shumë për të bërë. We came from Finland and this is first time in Albania and second holiday and we spent here 2 weeks. Now we are only starting our holidays and on Tuesday we are going to Macedonia. Visit there and people are here very kindly and very helpful and service is really good. We really enjoy. Well, it's my first time here in Shipni. I'm here with my fiance. It's very nice. It's exactly what I expected it to be. Definitely the water. I've never been this close to the sea, so it's very, very nice. I'm from Macedonia, Tetovo. I live in America, Chicago. I come visit my family, so it's very nice to be here.